Në kuadër të ditës së drejtësisë, Fakulteti i Drejtësisë organizoi sot tryezën e rumbullakët dhe konferencën studentore me temë Dita e Drejtësisë, çështjes të së drejtës dhe jurisprudencës. Dekania Paulina Hoti u shpreh se aktivitetet të tilla janë të rëndësishme dhe se ndihmojnë në përgatitjen e studentëve për tregun e punës. Kemi organizuar dhe një konferencë studentore, është tashmë po bëhet periodike për shkak se studentët në këtë ditë merren me studime konkrete shkencore lidhur me çështjet e së drejtës, çështjet e jurisprudencës, për shkak se në formimin e tyre 5 vjeçar ata janë të aftë tashmë të bëjnë kërkim shkencor dhe të pasurojnë doktrinën me ato të dhëna që nxjerrin nga kërkimet e tyre shkencore. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme për jetën studentore, por edhe për përgatitjen e tyre, për shkak se përgatiten për të dalë në terren, përgatiten për të dalë në profesion, përgatiten për të ushtruar sa më mirë profesionin e avokatit, profesionin e noterit, profesionin e ndërmjetësit apo edhe të përmbaruesit. Kjo ditë mban një rëndësi të veçantë, jo vetëm për ne si studentë të Fakultetit Drejtësisë, por për të gjithë popullin shqiptar, pasi drejtësia duhet të jetë qëllimi kryesor i të gjithë autoritetit dhe të gjithë popullsisë shqiptare. Drejtuesi i prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër, Albert Murça, u ndal tek sfidat aktuale të sistemit të drejtësisë, duke dhënë edhe këshilla për studentët. Ajo që unë i përcjell gjithë studentëve është që ne nuk do të mjaftohemi vetëm me atë titullin jurist, por synimi kryesor është që të jemi të palodhur në mbrojtjen e atyre parimeve kushtetuese dhe pikërisht të atij integriteti që duhet nesër si profesionist të së drejtës. Drejtësia është themeli i shtetit dhe pa punën e gjithë secilit nga ne dhe pa punën e ndershme të secilit nga ne dhe pa përkushtimin ton mbi të drejtën, asnjë shoqëri nuk mund të jetë vërtet e lirë dhe e sigurt. Aktiviteti mbylli student dhe pedagog të fushës juridike, të cilët diskutuan mbi sfidat e sistemit të drejtësisë, zhvillimet bashkëkohore në jurisprudencë dhe rëndësinë e formimit profesional të studentëve.